الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد لقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Falenderimet dhe lavdrimet I takojnë Allahu Gjellëshanuhu, të gjithë mëshirshmit më shqiplot, I cili nga mëshira e tij e pakufishme I dërgoi njerëzimit pejgamberin e fundit Muhammedin alayhi salatu wassalam, si udhërëfies për këtë botë dhe shpëtimtar për botën e ardhshme ahiretin. Të nderuar antar të qendrës islame shqiptare në Stuttgart dhe rrethim, vëllezër dhe motra, të rinj dhe të reja, dhe ju që po na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale, milioni që në këtë ditë të bukur të agjerimit, të përshëndes të gjithë me përshëndetjen islame, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Vëllezër dhe motra, jemi në gjuman e 5 dhe të fundit të muajit të bekuar të Ramazanit, me shpresë duke e lutur të madhin Zot, që inshallah Allahu Gjeleshanu çdo ibadet me të cilin ne jemi munduar që t'i afrohemi lart madhërisë së Allahu Gjeleshanu, inshallah Allahu Gjeleshanu na I pranon. Në 4 gjumajet e fundit kemi paralajmëruar se do t'i komentojmë apo do të mendojmë rreth 4 sureve të cilët fillojnë me kul. Pra suratul Kafirun, suratul Ikhlas, suratul Felek, dhe sot e kemi që ne si besimtar musliman të ndalemi pak dhe të mendojmë rreth surës An-Nas. Pse është emëruar kjo sure pikërisht suratul Nas? Për arsye se fjala Nas, njerëzit në këtë sure përmendet 5 herë. Prandaj Allahu Gjeleshanu dhe vlera e kësaj sure është të gjitha ato hadithe të cilët I përmendëm në suratul Felek, nuk ka nevojë që t'i përsëritim përsëri edhe në këtë suratul Nas. Vetëm do ta cekim edhe një hadith të shkurtur, kur të cilin e transmeton Muadh ibn Jabali thotë se isha thot me të dërguarin e Allahu Gjeleshanu, pejgamberin alayhi salatu wasalam në një udhtim. Pastaj thot e falëm namazin e sabahut, në të cilin namaz pejgamberi alayhi salatu wasalam lexoi Kul e'udhu bi rabbil felek dhe kul e'udhu bi rabbin nas. Dhe më pas mu drejtua dhe më tha, o Muadh, a I dëgjove këto, po I dërguari Allahu Gjeleshanu. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam dije mirë thot o Muadh, se njerëzit kur I thot nuk kanë lexuar diçka të ngjashme me këto. Lidhja e kësaj sure me suratul paraprake, suratul Felek, është një lidhje shumë e fortë, se të dy surët kanë ardhur për një qëllim esencial, të cilin komentatori I njohur I Kur'anit famullar Fahrudin El-Razi I jep një sqarim shumë interesant dhe thot se suratul Felek thot besimtari musliman I kërkon mbrojtje nga Allahu Gjeleshanu, I cili përmendet atë vetëm një herë, thuaj mbështetëm te Zoti I agimit. Ndërsa për çka të na mbrojë Allahu Gjeleshanu nga errësira, nga ata që frinë në nijet dhe qëllimet e magjisë. Ndërsa në suratul Felek, suratul Nas, Allahu Gjeleshanu e përmendën vetëm 3 cilësi të Allahu Gjeleshanu me të cilët ne kërkojmë mbrojtje nga ana e Allahu Gjeleshanu, dhe ato është cilësitë e Allahu Gjeleshanu Rabb, Melik dhe Ilah. Prandaj suratul Felek ne kërkojmë mbrojtje nga ana e Allahu Gjeleshanu nga rreziqet e jashtme. Ndërsa në suratul Nas ne kryesisht kërkojmë mbrojtje nga ana e Allahu Gjeleshanu nga rreziqet e brendshme, që thot ato janë fizike që janë shpirtërore në shpirtin e besimtarit musliman dhe të njeriut në përgjithësi. Prandaj fillojmë pa me humbur kohë komentimin e kësaj sure, ku Allahu Gjeleshanu prej ajetit të parë deri në ajetin e 3 çka thot? Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Thuaj thot mbështetëm, mbrohem në Zotin e njerëzve, sunduesin e njerëzve dhe të adhuruarin e njerëzve.
Në fillim të kësaj kapitine fisnike, që përmenden 3 cilësitë e Allahu xhaleshanuhu, të cilët e definojnë madhështinë e Allahu xhaleshanuhu, është se është Zoti i njerëzve, është sunduesi i njerëzve dhe është i adhuruari i njerëzve. Me anë të kësaj, Allahu xhaleshanuhu kërkon që të na bëjë me dije neve si njerëz që fjala Rab do të thotë Zot, zotri. Fjala Melik do të thotë sundues, ndërsa fjala Melik shprehet edhe në kuptimin mbret. Por mbretëria e njerëzve herët avon do t'i nështrohet shkëtrimit nga ana Allahu xhaleshanuhu. Kurse mbretëria hinore e Allahu xhaleshanuhu është e përhershme. Saqë edhe vetë Allahu xhaleshanuhu pas shkatrimit të kësaj dunjaje çka do thotë? Limenil mulkul yawm lillahil wahidil qahhar. I kujt është të pushteti sot Allahu xhaleshanuhu? I Allahut, i atij që është një, fuqiploti, Allahu xhaleshanuhu. Ndërsa prej ajetit 4 deri në ajetin e fundit, Allahu xhaleshanuhu çka thot? Min sharril waswasil khannas, alladhi yuvaswisu fi sudurin nas, min al jinnati wan nas. Dhe ne kërkojmë mbrojtje prej Allahu xhaleshanuhu prej çka? Prej së keqes, së përshpëritjes që fshihet, i cili përshpërit në zemrat e njerëzve, qoftë ai përshpëritës pra që vjen nga të këqit, nga shejtanët, apo edhe nga njerëzit. Duke e komentuar këto 3 ajetet e fundit, fjala el vesvas këtu aludon në shejtanin alehilame, ndërsa fjala waswase nënkupton përshpëritjen, fjalën e folur me zë shumë të ulët, kurse fjala el khannas do të thotë diçka që fshihet dhe humb shpejt. Që po ashtu aludohet në shejtanin alehilame, i cili në momentin kur besimtari e përmend Allahun xhaleshanuhu, largohet dhe fshihet me shpejtësi shumë të madhe, pse se ka frikë. Kurse kur besimtari harron dhe nuk e përmend Allahun xhaleshanuhu, ai kthehet dhe i përshprit njeriu në mendje dhe në zemrën e tij. Mendime dhe i sjell mendime të dëmshme, të cilët atë e largojnë nga shkafi, nga largimi dhe i adhurimit të Allahut xhaleshanuhu. Prandaj për këtë pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, shejtani thot qëndron mbi zemrën e njeriu. Kur njeriu thot e përmend Allahun, ai shejtan tërhiqet mbrapsht. Ndërsa kur njeriu thot e harron të përmendë Allahun, ai shejtan thot i përshpërit thot mendime të këqija njeriu. Allahu xhaleshanuhu qish me kohë na ka paralemru njerëzimin nga rreziku i madh që na kanoset nga kush? Nga shejtani alehilane. Meqense ai xhelozoi dhe bëri smir edhe ndaj babait ton të njerëzimit, prandaj edhe Allahu xhaleshanuhu çka thot? Alam a'had ilaykum ya bani adam an la ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. O bit e Ademit, thot Allahu xhaleshanuhu, pa nuk u dërgova thot porosin që të mos e ndëgjoni, mos e pasoni thot shejtanin alehilane, se me të vërtet ai është thot armiki i hapur thot i juaj. Ndikimi i shejtanit alehilane ne e dim se zemra dhe mendja janë fushbeteja kryesore me të cilën ai mundohet që të mbjell dyshime të mëdhaja në zemrën dhe në shpirtin dhe në trupin e njeriu. Duke u nisur nga kjo, edhe pejgamberi alayhi salatu wasalam çka thot? Vërtet thot shejtani gjalli qarkullon thot në për njeriu, sikurse gjaku që qarkullon thot në për damarët e tija. Por nuk janë vetëm e gjinët gjallëzore, nuk janë vetëm e gjinët ata të cilët u bëjnë dhe i fusin intriga dhe huti në mesin e njerëzve, por fatkeqësisht këtë rol destruktiv e luajnë edhe disa njerëz që shpirtin e kanë të lik dhe janë bashkëpunëtor të shejtanit alehilane. Si përfundim, vëllezër dhe motra, çfarë porosie na jep kjo sure? Porosia e parë është që në këtë sure Allahu xhaleshanuhu i bëri një nder të madh dhe të veçantë gjinisë njerëzore ku veten e quajti Zot i njerëzve, sundues i njerëzve, i adhuruari i njerëzve, edhe pse ai është sunduesi i gjithë shkafit. Por këtu si respekt për njerëzimin dhe nder që i ka dhënë Allahu xhaleshanuhu. E dyta, domosdoshmëria e jon që të kërkojmë mbrojtje nga Allahu xhaleshanuhu prej dëmit të shejtanit alehilane dhe të njerëzve të këqij, të cilët pa ndërprerje punojnë
për të shkatruar njerëzimin. Dhe kuri mos me harru besimtari musliman se armiku kryesor i tij në dunja është shejtani alayhi lane. E treta, mënyra më e mirë për të mbrojtur nga ndikimet e liga të shejtanit është që ne ta përmendim pa ndërprer Allahun xhaleshanuhu. Të mbështetemi vetëm te fuqia e Allahut xhaleshanuhu. Dhe në momentin kur njeriu e përmend shejtanin alayhi lane, ai nuk mund të ndikojë. Ndërsa në momentin kur ai e harron Allahun xhaleshanuhu, atëherë shejtani alayhi lane sulmon. Prandaj edhe Allahu xhaleshanuhu çka thot? Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah. Nëse shejtani alayhi lane thot të godet me ndonjë vesë të keqe, atëherë çka duhet me bë? Atëherë thot Allahu xhaleshanuhu, kërkon ndihmë dhe mbrojtje vetëm prej Allahu xhaleshanuhu. Dhe mesazhi i fundit i kësaj sure është Allahu xhaleshanuhu na ka paralemëruar se shejtani i ka lënë në dorë mundësinë që të largojë sa më shumë njerëz nga rruga e drejtë. Pra këtë mundësi ja ka mundsuar Allahu xhaleshanuhu. Por në anën tjetër, Allahu i plot fuqishëm gjithashtu neve na ka treguar se nëse besimtari e ka në dorën armën me të cilën e ka pajisur Allahu xhaleshanuhu, dhe ai është imani, besimi i fortë i thellë në zemrën e tij dhe për kushtimin ndaj Allahu xhaleshanuhu, atëherë shejtani alayhi lane është i pafuqishëm ndaj tij dhe nuk mund t'i sjell kurfar dëmi. Këtë e vërteton edhe ajeti kuranor ku Allahu xhaleshanuhu thot: "Innehu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Vërtet, ai shejtani thot nuk ka kurfar fuqie kundra atyre që besuan dhe janë mbështetur me një mbështetje të sinqertë vetëm Zotit të tyre. Duke i komentuar këto ajetet kuranore, neve nuk na ngjelet asgjë tjetër përpose të kërkojmë mbrojtje nga ana e Allahu xhaleshanuhu nga të ligat e shejtanit të hapura dhe të mshehura, po edhe nga të ligat e njerëzve të këqij. Prandaj, sa më shumë vëllezër dhe motra, lexoni këto sure, të cilët Allahu xhaleshanuhu ekskluzivisht i ka bërë për besimtarët musliman, që Allahu xhaleshanuhu t'i mbrojë në këtë dunja dhe të jenë të shpëtuar edhe në botën e ardhshme ahiretit. Edhe një herë në fund, nga thellësia e zemrës tonë, ti lutemi Allahu xhaleshanuhu, pasi është ditët e fundit dhe xumaja e fundit e muajit të bekuar të Ramazanit, inshallah Allahu xhaleshanuhu agjerimin ton, sadakan ton, namazin ton, rukun ton, sejdën ton, Kur'anin të cilin e kemi lexuar, inshallah Allahu xhaleshanuhu na ka bë kabul. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.